Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sot do të tregojmë se si të bëni bukën e misrit në shtëpi. Në tasin këtu kemi 700 ml ujë të nxehtë ose të ngrohtë në 40 gradë. Këtu kemi 1 kg miell misri, kryp dhe vaj ulliri. Në ujin e nxehtë shtojmë dalgadalë miellin e misrit. Derisa të bëhet masa homogjene që dëshirojmë. Shtojmë kripën. Shtojmë edhe vaj ulliri. Gjithmonë në përgatitjen e brumit për miellin e për bukën e misrit, duhet që të keni ujin e ngrohtë. Tani është koha që ta përzijmë me duar. Dhe kështu të nxehtë siç është, do ta shtrojmë në tepsi dhe do ta pjekim për 45 minuta në temperaturën 250 gradë. Në këto momente do ta shtrojmë në tepsin tonë, të cilën më parë do ta lyejmë me vaj ulliri. Hapi mirë të gjithë sipërfaqen vaj në mënyrë që kur të piqet të mos ngjisi. Ngjeshim fort me duar të gjithë sipërfaqen e tepsisë, duke rregulluar anët me kujdes. Sipër mund ta lyejm pak me vaj ulliri. Dhe kështu e vejmë të pjekim në një furrë të parangrohur me 250 gradë për 45 minuta. Ja, dhe buka misrit mbaroi. Ngjyra që ka marrë në sipërfaqe tregon që është pjekur mjaftueshëm. Nëse doni t'i bëni provën e pjekjes, mund ta tundni në këtë mënyrë dhe shikoni që anët janë liruar. E vendosim në pjatë. Buka e misrit mbaroi. Juftojmë gjithmonë të na ndiqni në faqen tonë Gatuaj Shëndetshëm në Facebook. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.